ai do të më janë breti më vajtë një sumi akoma. Jo, do të sqarojë zotin gjykutaj. Leta se mua thoshte Luigi 14. Po, po, po. Leta se mua Luigi, shteti jam unë. Shteti jam unë. Ore, Luigi 14 thoshte shteti jam unë. Kështu dhe përgjithësisht se gjithë të mori to. Po i fundi tull çfarë? Se do të kalojmë pra martesë, mos rrim këtu. Po Leta, po më majt thotë ç'a dojmë ai. Shiko, shikoni çka bër spa. Jo, ne po flasim kur ai është, po ai, ai është kryeminist i Shqipërisë, po ai ka në dorë sot, ai ka në dorë sot. Pse është në aktiv vend? Pse është shteti? Ju frisni sikur ai është njëri periferike, kupton? Do merret me problem. Ne po analizojmë. Ai po bën. Prandaj po analizojmë sjelljen e tij, se s'është njëri periferik. Edhe një herë, ai po sillet si mbret në këtë vend, sepse ka vetëm 73 deputetë, do më dëgjosh sekond? Çdo bëjnë këta nesër, kur ai të kapi në 2025, pas një viti në prill, si tani, të kapi 94 ose 96 deputet. Ç'a do të më thonë këta mua? Do të marrë valizat e autorit, emision tjetër. Do të bëj këtë punë, ai viktima do të çojë doli shtet zot. Kush të thotë? Këtë thotë Çani. Jo, jo, ti je tim. Nuk e thashun këtë, jo, jo. Jo, jo, mi më bën. Jo, kjo është mesazh. U po them, ora një e keqe madhe që quhet Edi Rama. Dakor? Shumë keq. Kush e ndalon këtë? Një sekondë. Kush i ndalon rrugën këtij njeriu, mo valla? Ju më vjeni, u bëri mirë, bëri keq. Ju më thonë ai është mbreti. O Çani, e doni, më falni sekondë, mo valla. O do, nuk është kjo, nuk është ky debat. Ora, dhe amnistia, dhe amnistia. Mirë, e trajtojmë edhe këtë në pjesë të dytë, po ta analizojmë atë që ka ndodhur atje. Ka të drejtë divizë, ky është. Ka të drejtë Ali Zoti pasaj kur thotë që e relativizojmë dhe ne shkruajmë. Telefonata e Ramës që revoltoi Rain Track. Relativizimi është një herë pra. Kjo skandalizon italianët. Po jo shqiptarët. Po ne këtu duhet na skandalizojnë. Po pse më çemi në italian? Jo, jo, jo. Duhet i normalizojmë të gjitha nëse çfarë do. Ja, themi që më edhe një, më edhe një. Të thash për 300 veta, kjo është skandaloze në Shqipëri. Jo, janë 300. Mos ti numëroj. Pse shkon? Pse pse? Po të zënë shumë. Jo, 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 shumë pak. Dëgjoj, dëgjoj, dëgjoj. Kjo një rast të parë, një rast të parë. Megjithë ka ndodhur edhe një herë, ta bëjmë bisedën më me esencë, më pavarësisht që ti e simpatizon, e zbukuron me këto relativizime. Jo, nuk duhet ta zbukurojmë. Kundërshtari më i madh sot, armiku më i madh vërtet është relativizimi. Pra, që jo... Ta relaksosh, pra. Jo, jo, ka një gjë, njerëzit në Shqipëri janë të gjithë, e jam i bindur për këta, them nga ndërstrimi im, të gjithë janë të zgjënjyrë të kundërshtarit. Po tjetër që ka, po. Janë të gjithë. Po pse nuk, se nuk ngrihen këta, po pse nuk, nuk motivohen momenti i ngrirjeve, të ngrihen shoqëritë dhe shoqëritë mbaja. Nuk ndodh çdo javë, çdo ditë kjo. Jam dakord. Shoqëria në Shqipëri edhe në Europë ka një mbi ngopje nga politika. Është e lodhur. Pra unë do ti di që unë do bëj analizë, nuk them unë rroft kjo rroft ajo. Po përpiqem ta bëj të pastër. Ka një mbi ngopje. Ama sot opozita, kjo që është, me të gjithë bashk, po përpiqet të bëj dhe ka marr kauza të forta që i po denoncon duke rrezikuar edhe veten. Duke kaluar dhe një fazë drejtimimi, duke kaluar dhe një izolim ndërkombëtar, po e bën punën e saj. Kjo mund shikohet te votat, por votat kanë dhënë problem dhe unë mbylla. Votat kanë dhënë problem. Ky ka ndërtuar një industri shumë të madhe dhe unë besoj që shoqëria shqiptare bashkë me opozitën duhet të radikalizohet dhe ta tundi mirë edhe bashkinë, edhe Ramën. Duhet gjejmë mënyrën. Çfarë parasysh me radikalizim? Çfarë duhet bëjnë? Të bëjë gjitha mënyrë, edhe sheshet mbushen, dhe mos mbushen shumë për mitigje. Po t'i mbushen, jo, në zi, kërë bëjë, me izet shkur të mbushen shesh. Ju aroni dhe i gjithë mëllat, të gjitha të mbushen në Shqipëri, po ndodhin një situatë geopolitike që Rama e kanë favorë, dhe. Këtë anë dhurate që po i bërë Rama. Ndodhin gjithë politike këtu, ne po vidhemi, po shkatrojmi. Po tjetër, po dhe e vetëm këtu, dhe e vetëm këtu, dhe e vetëm këtu, jo, jo. Edhe në Europë po bëhet nami në tome, dhe e rëdët vëndet që atëra demokratike të mamë, Po vidhet dhe aty. Po sigurisht nami po bëhet. Opozita ka shanse të bëjë. Ky është relativizimi. Dhe pra ky është relativizimi, dakor. Po si relativizimi po bëhet. Them dhe unë diçka. Po digjini me edhe uaj. Jo, çani. Ja ku jemi. Ti përcaktove një shifër që unë zdua ta besoj, po do të referohem. Unë mora si shembull atë më. Po pra po, po shembull. Do them 400. Do them 400. 400. S'ndyshon. Ne që jemi këtu, hym te kjo. Hym, hym. Ashtu. Atëherë ne që hym te kjo pjesë, nuk duhet flasim me këtë gjë që Rama dihet që Rama është këtu, dihet ne do të themi, zoti kryeministër, nuk lahet ujë i trash me ujin e hollë. Mirë. Kjo ka nevojë për shpjegim. Po pra po, ne 300 çaj që kemi kuptuar flas. Jo ata që kanë kuptuar, ne 300 do të bëjmë 3000, ata 3000 do të bëjnë 6000, ata 6000 duhet bëjnë 9000, sepse kështu po po patjetër. Po do bëhet. Patjetër do vetëm do 20 do minimumi 20 vjet. Shikoj, i dituri bën me padituri me informacion. Procesi është. Pra klienti e bën klientin. Pra unë jam sigurt. Po 20 vjet do bëjmë. Ne mbarojmë më burrë. Jam dakord, por ndërgjegjësimi, nëse do ndërgjegjësimi popull. Por kush e keqja? Juve, jo ti, e kupton? Kjo është tema ditës. Po, një pjesë e mirë e medias, e shoqërisë civile, duhet ta amnistojnë, po harrojnë që ligji për amnisti nuk aplikohet për recidivistët. Janë përgjeshtuar recidivist. Jo për të dytën herë, jo për të tretën herë. Ky është i kapur 20 herë, dhe çfarë thot? Nuk kam qenë unë, thot, ka qenë tjetër që më kanë ngjarë mua, thot. A kupton, dhe ikën.
ikën, ikën, pse se s'ka institucione. Shiç bëri Spaku me rastin e Gazbardit dhe Olçi Ramës. Mirë, meqense e kishim. Ka bërë një vendim mos fillim. Dëgjoj çfarë shëmbi. Do të Spaku, jo nuk e ndrojmë, nuk e ndrojmë se këtu do mbetemi. Po jemi një sekondë, të mbaroj unë pastaj. Të lutem tash, se shiko. Nuk po ta ndërpres, po i flisja çfarë. Deri që pari paranoja ndërhyrje, tash të paktën unë jam penalist. Dhe për këtë do të shpjegosh për plasjen e Gazbardit në Olçi. Do të ju sqaroj, se ju bindur, nuk e marr përsipër. Ashtu. Çka bër Spaku? Shiko ç'është bëni ka bër Spaku sot Ramës edhe kompanisti. Normal. Po po. Shiko. Ka bër vendim mos fillimi. Po pse thot? Sepse thot kallëzimi kallëzimi rrem, prit, nuk ka bër kallëzim thot. Gazbardit. Gazbardit. Kështu nuk qëndron. Kështu që thot tu nuk kemi thot, ha, ti drejtohet gjykatës, por çfarë qëndron brapa kuintave? Çfarë qëndron? Gazbardi nuk ka bër kallëzim, as ka për të bër kallëzim. Pse? Sepse dosja është e regjistruar. Pra, ka një fraksion jashtëmetën, Xhibraka. Dhe kjo pjesa e 335 fraksion 1, kam fakte të reja. Dhe makina AA 653, të lutem, po pra po. Po. Dhe kjo dosje është e pezulluar. Proceduralisht Bardhi është treguar tepër i saktë, që do të thotë, kërkon revokimin e këtij vendimi, pezullimin në drejtën e fakteve të reja, thotë. Dhe nuk bën gallëzim, pse nuk bën gallëzim Bardhi? Se Bardhi e ka ndjerë erën e Barutit, se çfarë bën Spaku, po të bësh gallëzim të ri, thotë, shiko, këto fakte nuk përbëjnë gjë, thotë, edhe e mbyll. Ndërkohë që nuk duhet bër gallëzim i ri, por duhet hapur ajo e vjetra. Tani cila është revokohet. Cila ishte lojë Spaku, sa të vjen. Lojë Spaku të është tregon që Bardhi s'ka bërë gallëzim, kështu që tu s'kemi gjë. Po s'ka bërë pra. Rasti i Xhibrakës. Vërtet apo? Po provon elementin politik, por provon elementin politik sorry. Po Spaku informacionin e Bardhit e kupton ti duhet marr ta administroj, jo të thot s'ka kallëzim nga Bardhi. Jo bëj gol politik. Cimenton pezullimin. Ti thua do të veproj kryesisht. Si? Do të veproj kryesisht Spaku. Rezatri. Tu s'ka më kryesisht e pa kryesisht e këta, shiko, ata e kanë minën aty, po kanë e kanë hequr atë sahatin. Dhe e kërizohet, po, se minë është me sahat, po ta këshin lënë sahatin tiktakun, do kështë përthyrë të qëja. Mi po e kanë hequr atë sahatin, edhe ajo është skrap, proceduralisht, prit. Nëse ka fakte të reja, pse nuk bën kallëzim më vëlla, ka fakte të reja më. Si s'kini mungi, si s'kini mungi, po pys më po mimoj, nuk po mimoj, janë aty thot të gazmë. Një fletë një penalist, po e shpjegon me procedur, po e shpjegon me dosje, po pësje nuk do një mërburë. Po imo po të pys më, nuk po pendoj. Në fillim është supa, pas taj, vjen fruta, po mimo në faqë se ne anë frutin para supës. Që kini këtë kunder vëndje, nuk i... Po kunder vëndje, po të pys më. Nuk keni kuriozitet të mësoni se çfarë është mbrapa. S'ka kuriozitet po po pyes. Merë fletën në xhep ose nxjerrni. Po kuriozitet do të fare fare se po ka bën xhep. Po pyes më vëlla, s'ka kuriozitet. Po kemi të thotë për zonë. Po pyes më vëlla, realisht të bëri pyetje. Po po, është nuk bësh pyetje tjetër pa shteruar argumente. Po më mund të dakord. Ti disi thua ti të rroj djalin vetëm për të fjalën për po nuk të pritesh sa zonë. Pastaj ti thua tjetër ti të rroj. Shpjegoj edhe si palidur. Po më dash fetus akoma është bardhë. Më falë. Ishte vetëm një pyetje se çfarë merra. Ajo që nuk la atë uj mafë në vogël si ishte ajo. Po, po, nuk është zeza më e parë. Po këtë, po. Nëse si e tham. Po i mafë në vogël. Po pra si kemi ne 300, ne 300 tani kthehemi tek ne 300 petrita, 300 petrita. Dëgjoj jemi petrita ne. Si 200 atëherë, jam 300 që kemi kuptu këtë lojë në këtë. Ja ta përfundoj gjesë të lukë. 30 ishë në tajë në ashkatorë Shqipërinë. Petrita do quemi dhe një që kemi kuptu.